Islami ka disa mësime mjaft të çuditshme dhe qesharake. Disa prej tyre janë aq absurde, sa është e vështirë të besohet se njerëzit përgjatë historisë i kanë pranuar dhe vazhdojnë t'i pranojnë si të vërteta. Në një video tjetër pam se Muhamedi urdhëron ndjekësit e tij që të lëpin gishtat e tyre dhe të njëri tjetrit, duke pretenduar se ushqimet që janë në gishtat e tyre mund të kenë ndonjë bekim të Allahut. Por të shohim se çfarë thotë tjetër profeti i Islamit në lidhje me higjienën dhe shëndetin. Sipas studimeve shkencore, mizat nuk janë nga ato insekte që mund të klasifikohen si të pastra. Ato shkojnë në vende si plera, fekale dhe pyrgjen mbeturinash. Ato ushqehen me materiale nga fekalet, rrjedhje plagësh dhe ulqera, kolbaza dhe të gjitha llojet e materialeve të kalbura, si peshki qelbur, vezë dhe mish. Gjithashtu mund të shtojmë se mizat e shtëpive njihen si bartës të sëmundjeve që ngjiten lehtësisht, kur femrat e mizave depozitojnë vezë mbi lëndë organike të dekompozuara, të tilla si feçe, mbeturina dhe trupa kafshësh. Ato mbledhin patogjene në këmbët dhe gojën e tyre. Mizat e shtëpisë bartin sëmundje në këmbët e tyre dhe në qimet e vogla që mbulojnë trupin e tyre. U duhen vetëm pak sekonda për t'i transferuar këto patogjene të ushqimet ose në sipërfaqet që ato prekin. Mizat e rritura përdorin gjithashtu edhe pështym për të lëngëzuar ushqimet e forta përpara se të ushqehen me to. Ato transferojnë patogjenet e mbledhura më herët nga qëndrimet në mbeturina. Sëmundjet e bartura nga mizat e shtëpisë përfshin tifoidin, kolerën dhe dizenterin. Sëmundjet të tjera të bartura nga mizat e shtëpisë përfshin salmonelën, antraksin dhe tuberkulozën. Mizat e shtëpisë kanë qenë gjithashtu të njohura për transmetimin e vezëve të krimbave parazitar. Pra, mizat mbajnë një varietet sëmundjesh në këmbët dhe qimet e tyre dhe i transmetojnë këto sëmundje me shpejtësi. Tregtari arab analfabet i shekullit të 7, i cili ishte dhe grabitës karvanesh dhe që ka deklaruar për veten e tij se është një profet, një lloj tjetër shfarosësi, pati një kundërshtrim plotësisht të ndryshëm për mizat dhe sëmundjet. Tek hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 3320 lexojmë: transmetoi Ebu Hurejra: profeti tha: nëse një mis shtëpie bie në pijen, e ndonjëri prej jush ai duhet ta shyjë atë në pije, sepse një prej krahëve të saj ka sëmundjen dhe tjetra ka kurën për sëmundjen. Tek Sunan e Abu Davud, në hadithin me numër 3844 lexojmë: është transmetuar se Ebu Hurejra tha: i dërguar i Allahut ka thënë, nëse një mis bie në pjatën e ndonjërit prej jush, atëherë zhyteni atë, sepse në një nga krahët e saj është një sëmundje dhe në anën tjetër është një kurë. Kur ajo bie mbi krahun në të cilën është sëmundja, kështu që zhyteni plotësisht atë. Mendoni pak në lidhje me gjithë këto gabime në leksionet e shkurtra shkencore të Muhamedit. Së pari, sipas Muhamedit, mizat transferojnë sëmundje të cilat ndodhen në krahët e tyre. Në të vërtetë, mizat shpërndajnë sëmundje të cilat ndodhen kryesisht në këmbët dhe qimet e trupit të tyre. Së dyti, sipas Muhamedit, sëmundjet që mbajnë mizat gjenden vetëm në njërin prej krahëve të tyre. Në të vërtetë, ky është butallëk. Pa dyshim që bakteret nuk dinë të zgjedhin një krahë për kundrejt tjetrit. Së treti, sipas Muhamedit, kur mizat bien në ushqimin ose bien tuaj, ato gjithmonë bien në krahun që ka sëmundjen. Ky po ashtu është butallëk. Si ka mundësi në emër të probabilitetit që një mis të bjerë gjithmonë në krahun që ka sëmundjen? Së katërti, sipas Muhamedit, krahu që nuk ka sëmundjen ka kurën për sëmundjen. Edhe ky pretendim është ekstremisht butallëk. Siç dhe e pam, mizat mbajnë tifoidin, kolerën, dizenterin, antraksin, salmonelën dhe tuberkulozin. A besojnë me të vërtet muslimanët se kura për të gjitha këto sëmundje gjendet në një nga krahët e mizave që bien në ushqimet e tyre? A mos kanë zbuluar studiuesit musliman kurën për të gjitha këto sëmundje që mbarten prej mizave, thjesht duke analizuar krahët e mizave? Apo ndoshta janë shumë të zënë duke studiuar të mirat që ka për shëndetin e njerëzve urina e deveve? Së pesti, sipas Muhamedit, kur një miz ulet mbi ushqimin ose pijen tuaj, ju duhet ta shytni mizën, që të siguroheni se do të merrni të gjithë kurën prej krahut të veçantë shërues. Në të vërtetë, duke shytur mizën, ju e vendosni veten përballë më shumë patogjeneve, të cilët transferohen prej këmbëve dhe qimeve që ju po i shytni në ushqimin dhe pijen tuaj. Mirëserdhet në Islam, në fenë që ju ndihmon të merrni tifoidin, kolerën, dizenterin, antraksin, salmonelën dhe tuberkulozin, nëse e merrni seriozisht profetin e saj.